Kryetari i Komunës së Gjilanit, Lutfi Aziri, ka nënshkruar një memorandum mirëkuptimi me organizatën islamik Relief Kosova për mbështetje ndaj familjeve bujqësore. Kryetari Aziri ka falenderuar këtë organizat për mbështetjen, derisa tha se ky program është në kuadër të programeve për ta zhvilluar familjen bujqësore në Komunën e Gjilanit. Në kuadër të programeve të bujqësisë, ne do të vazhdojmë subvencionimin, është marrëveshja e parë që ne realizojmë. Me këtë zyre, por me besim të madh që subvencionet dhe programet tona bujqësore me buxhetin e komunës, pjesëmore më të vogël, ndërsa falenderoj shumë zyren e Kosovës kësaj organizate për mbështetje. Kurse menaxheri i këtij projekti, Albulena Gashi, ka uruar që ky projekt do t'i ndihmojë familjet gjilanase. Uroj që ky projekt i bujqësisë me i ndihmu kategorive dhe personave, familjeve, fermerëve në nevoj, edhe urojmë në që të jetë sa më i suksesshëm edhe në viteve në vazhdim. Ndërkaq drejtori i bujqësisë në Gjilan, Ramiz Ramadani, ka njoftuar se nga ky projekt përfitojnë 40 familje perimtare që nënkupton 40 serra, 37 familje përfitojnë me nga një lopë të racës simental, derisa 40 familje përfitojnë nga 30 krer pula. Nga ky projekt përfitojnë 40 familje perimtare që merren me perime, 40 serra, gjithashtu familje që merren me blegtori, 37 familje do të përfitojnë nga një lopë të racës simental. Gjithashtu të kemi ulumtu mundësit edhe të perimtar dhe të pemtar me i bo hapin e 12 pusëm dhe familjet me gjendje sociale të rënë, 40 familje përfitojnë pulla vojse. Ndryshe vlera e këti projekti është 160.000 euro, ku Islamic Relief Kosova participon me 65%, ndërsa Komuna e Gjilanit me 35%.